një gjigant i ri në botën islame, hapet xhamia e tretë më e madhe. Në zemrën e një qyteti të mbushur me histori, një strukturë mbreslënëse rivendos definicionin e adhurimit dhe arkitekturës. Hapja e xhamisë më të madhe në botë, pas Mekës dhe Medinës, është një moment historik. Ky monument jo vetëm që shërben si një vend adhurimi, por edhe si një urë lidhëse midis kulturave të ndryshme. Me gjithë madhështinë e saj arkitektonike, qëllimi i vërtet mbetet bashkimi i besimtarve në lutje dhe harmoni. Kjo xhami është ndërtuar për të përfaqësuar paqen, dashurinë dhe unitetin që feja islame përçon. Struktura e saj e jashtëzakonshme përfshin kupola të mahnitshme, minare të larta dhe një obor të gjerë. Brenda mureve të saj, artistët kanë punuar me orë të tëra për të krijuar vepra arti që frymëzojnë qetësinë dhe reflektimin. Çdo detaj në këtë xhami është menduar me kujdes, duke filluar nga dyert masive prej drurit të tapetet e buta që shtrihen në çdo cep. Dritat e buta që rrjedhin përmes dritareve të mëdha prej xhamit të ngjyrosur krijojnë një atmosferë magjepse. Në këtë vend të shenjtë, adhuruesit ndjejnë një lidhje të veçantë me krijuesin, duke u lënë të mbërthyen nga ndjenja e paqes së brendshme. Në hapjen e saj, xhamia priti besimtarë të shumë nga të gjitha anët e botës, të cilët erdhën të ndajnë këtë moment të rëndësishëm. Kjo xhami tregon fuqinë e besimit dhe si arkitektura mund të bëhet një simbol i bashkimit dhe harmonisë. Mirë se vini në këtë oazë të qetësisë, ku çdo hap që hidhni ju afron më shumë me thellësitë të shpirtit. Ky vend është një testament i qëndrueshmërisë së feve dhe kulturave, duke treguar se dashuria dhe respekti mund të triumfojnë mbi çdo ndarje. Le të marrim frymë thellë dhe të lejojmë që ky vend të na mësojë rëndësinë e bashkimit, paqes dhe harmonisë. Hapja e kësaj xhamie është një ftesë për të gjithë, për të ndarë një hapësirë të përbashkët të adhurimit dhe respektit ndaj njëri tjetrit.